jeton në Ziraj, në Tonje Ziraj. Pak dramaturgji në paralajmërim, a? Në Ziraj, Francesc, shumë më thonë. Në Ziraj, realisht. Mirë fort, është një premier e një shfaqje të rëndësishme që do t'jepet, edhe je këtu me të gjithë kapacitetet e tua për të në tregu për detajet e shfaqjes. Ku, qysh, tek, pse? Mirë mëngjes, je. Mirë mëngjes, është premier e radhës e qendrës multimedia, që në fakt është një bashkëprodhim i madh ndërkombëtar me teatre e festivalet ndryshme të Evropës. Kemi sjellë në Prishtinë 7 aktorë, në fakt 2 kemi të Prishtinës, Meliate Qena dhe Shkumbini Strefi, por kemi sjellë aktorë prej Shqipërisë, kemi Ema Andrejen, nga Bosnia Hercegovina kemi Ela Bafçiç, kemi nga Estonia, nga Ukraina edhe Norvegjia, pra një kast e aktorëve fantastik, me të cilë përpunon Blerta, dhe premiera është sonte në ora 8, biletat për sonte janë shitë, me gjithat shfaqjet e radhës janë me 19 dhe 25 tetor për ata që dojnë me orë. Po punoj me një tem që kemi konsideru që është e rëndësishme kure kemi fillu, me gjithat e edukët që është bua dhe po bua të dhe me e rëndësishme marë për asysh krizat e vazhdushme, konfliktet që po i shojmë që po lajmëronë në vendet ndryshme të botës të përfshi edhe këtë. Është një temë globale. Po, negociosh paqen. Është shumë e rëndësishme, është shumë diskutabile, është shumë e inqyrit të negociosh mi paqen e një vendi, mi paqen e një populli, mi paqen e një rajonit të tërë, për shembull. Aktualisht, vatrat e krizës janë në disa vendet hapura sot në përbot, ne kemi kaluar vetë në për atë rrugë dhe edhim se vështirë është. Kënë një statistikë të kënë lezohë ma herët që në botë prej diku 94 ose afërsisht mesit 90-ave deri në 2005 ka pas mbi 200 konfliktet hapura mes popojve, mes grupeve ndryshme etnike e religioze. Kështu që janë pjese e zhvillimit historisë njerëzore. Por mas mire këtë proces e kuptojmë, besoj ne këtu, u bon nga të 20 vite që kjo shtet është negociata, kështu permanente edhe në dialog me Serbinë, dhe në një vend, në një shoqëni, ku po që e negociot, në kuptojt që e po që nuk është të plot, pra na jetojmë në një vend që nuk është formalisht në luft, por... Një armë pushim i do mos doshë. Po ashtu nuk është po që e plot. Me gjithat, ne në shfaqik nuk kemi fokus caktum një region ose një shtetë caktum ose një konflikt specifik ose një konferencë të poqë specifike. Thjesht kemi kriju një loj templeti, kështu me thonë, ku flasim për negociatat e poqës, flasim për dinamikat brenda aty në negociatave, flasim për legitimitetin, e marveshjeve që arrihen, kushin në nshkru në ato dhe qëfar impakti kanë ato në shëqrit cilave ju referohen. Dhe kështu kemi siel një material jashtëzakonisht interesant, kemi një perspektiv besoj të frest në këtë temë caktu me... Jo, e valë, bile, është shumë e nxehtë, shumë e valë, shumë e kohës, shumë e momentit, edhe tema politike që parë nga prizme i një regjisori, dramaturgu, edhe kastet aktorëve, duhet një temë me shumë, ose që të ngjallë shumë interes. Ja kemi pasi referencë një libër të Richard Holbrookut. Perfekt. Ta përfundosh një luftë, ose ti japësh fund një lufte. Mandej motivet ati libri i kom kombinu me motivet të romanit Gjenerali Ushtrisë Zdekur të Kadares, dhe kështu ka do një lidhje bukura, një lidhje interesante, dhe më thonë një perspektiv që kësha me qujtë unike, sepse kur flasim për këtë temë, natyrisht ashtë në kuptushme që të themi paqja ashtë dhe mëzdëshme, ashtë njerëzit e din këtë fakt, ose të themi që lufta ashtë e keqe, por ajo që nena ka interesu ka qenë në këto dy konotacione kështu të luftës e të paqës, cila kështë me qenë ajo mesajë, ose ajo pamja jo në këtë tim, ne besojmë që për një paqë që ajo tjetë e qëndrushme, ose që nëse një marveshje paqës tjetë e qëndrushme, ajo du të përfshi do mëzëshmërisht edhe ata cilët
e kanë vujt luftën më shumë. Pra, bëhet një lloj transferi i fuqis vendimarse tek viktimat. Të kuptoj, tema është më shumë komplekse se sa që shihet. Është një shfaqje artistike nga një prizëm politik, nga një mbjellje e një mesazhi të bukur për botën sot. Pse zgjidhet e verdha në krejt këtë mes për të treguar ngjyrën e zjarrit, për të treguar ngjyrën e luftës, apo gjelozinë që kanë popujt mes vete për të mos arritur deri ai komunikimi dhe arritja e marrëveshjeve që çojnë detyrimisht në paqe, pa çka se shumë shpesh i shkelin edhe marrëveshjet e arritura. Këtu nuk guxojmë ja marr kreditit të dizajnerit Agon Qeta, që ka qenë zgjedhja e tij dhe natyrisht ai me siguri ka pas krejt këto referenca kur është përcaktuar për këtë ngjyrë. Megjithatë, natyrisht tema jam i sigurt që ai ja ka imponuar këtë lloj Malkuar qoft ai që shpiku luftën dhe malkuar qoft ai që nëse ka mundësi nuk e ndal luftën. Çfarë realisht si e sheh jetoni dramaturgu në atë sy, jo personal, po flas në syrin artistik këto vatrat e krizave, këto mundësit e krimit marveshjeve, komunikimi është qelësi kryesor, shka njerëzit i bën bashkë në tavolinë, me komunikim, fatkeqësisht, janë nisur luftrat me komunikim dhe përfundojnë luftrat. Po, dhe më thonë, me dhonë definicionet përgjithshme është problematike, sepse se cili konflikt ka specifikat e veta, është i vendosë në kontekstet saktume dhe më thonë është vështirë të merët mostrat, themi, këtë lloj problematikat, këti konflikti mund të zbatohen këto, se këtë lloj zgjidhjet një konflikti mund të përdoren edhe në kontekst një konflikti tjetër, por aja që është e sigurta që shoqënit njërzore vazhdimisht përballen me luftra, me konflikte dhe duket që këto dhe nga përcjellin edhe në tarmën, por njëtën kohë paralelisht me luftrat, natyrisht shtohen edhe përpjekjet për arritjen e paqes dhe këto përpjekje vijnë qoftë prej palëve ose prej forcave të jashme që janë UN-i, janë diplomatë ndryshëm, janë agjencitë ndryshme cilat thirren edhe janë të konsolidume, janë aty për të mbajtë, për të kriju kushtet për paqes, por edhe aty më ndej ka dinamikat ndryshme, ka interesat ndryshme, ka përpjekje kështu si përfaqësore për me vendosë paqen me dhunë, pa e marrë parasysh konfliktin specifik. Edhe këto raste i kemi shpesh ku marrveshjet nënshkruhen dhe ne e dimë që marrveshjet nënshkruhen edhe nuk zbatohen, por ka raste kur marrveshjet kanë qenë funksionale, ta nxjerrim ajo e Daytonit, po marrveshja është arrit dhe ajo e ka ndalë luftën. Dhe kur flet me intelektualt, me politikant në Bosnjë-Hercegovinë, ata e njohin faktin që marrveshja e Daytonit ka pas një diçka shumë të mirë që ka ndalë luftën. Edhe sikurse jo thjesht, na Rambujes që ndali luftën. Po, por mande komplikimet si pas tënë janë në zbatimin e asaj marrveshje edhe në konsekuencat e implementimit paqës, sepse aja është procesi ma ndaj ma i komplikume dhe ne po e shojmë prej rastit Bosnës që më dhonë koegzistenca atje dhe organizimi e funksionaliteti shtetit është jashtëzakonisht i komplikum, por ka marrëveshje cilat janë nënshkru si ajo e Oslës mes Izraelitëve dhe Palestinezve cila kanë gjelë në letër dhe plot marrëveshje tjera. Dhe po shojmë se qëfar pëndodhë pastaje në Izraele, në Palestinë. Me lihat e qena në gjithë madhështinë e saj, duket që ka bërë një rol të mrekullueshëm? Ajo është fantastike. Duhet planin e qenës në mundësish në ekran, regjia, me atë figurën bardhëzi që më la pa frim. Nxjerr shumë çka artistike për brenda figurës. Ajo ka një rol, themi kështu, gati qëndror, por ka mas poku tekst në shfaqje. Ka nështë 4-5 fjali, por është figura qëndrore e shfaqjes, është një lloj varianti bashkohori i plakës Nic të Kadarest e Generali është i zdekur, dhe ka bu një rol fantastik, por po ashtu fantastik është edhe Istra Shkumbini Strefi, në rolin e Generali Kamadeus. Tregon pak Shkumbini? Kjo fotografia e saj.
Tregon pak për shkumbinin? Shkumbini lun generalin Amadeus, një variant i generalit të generali ushtrisë vdekur, i cili është pjesë e delegacionit të Banovinës, se kemi kriju dy vende kështu fiktive. Njëna është Banovina, tjetër është unë Mikistoni, pra referenca gati deshifrushme, por jo, jo domosdoshmërisht. Dhe ky lun rolin e generalit Amadeus, i cili është pjesë e negociatave, por ndërkohë është edhe në mision të zhvarrosjes së eshnave të ushtarëve të tij. I ke përcjell gjatë provave, i ke përcjell gjatë realizimit të shfaqjes me të tilla aktorë që kanë fuqi të jashtëzakonshme në skenë, që japin shpirtin e tyre, kanë përvojën, bagazhet e tyre artistike, sigurisht Shkumbenin e tillë me Lihatja. Sa e lehtë dhe njëkohësisht e vështirë punosh, sepse po, jo gjithmonë determinohen gjëra paraprakisht. Po, realisht, barën kryesore të punës e ka pas Blerta, dhe ajo prej diku 21 gushtit ka nisë provat intenzive dhe vërtet ka qenë një proces super i lodhë shumë. Jo veç puna me aktorët, por edhe aspekti teknik i realizimit shfaqe, sepse është një produksion për ata që vinë e shojnë, kanë me po që është vërtet i komplikum, sepse përdorën kamera live, përdorën teknologji, cilat ne nuk ashtë se fort i kemi këtu të një ora se elemente. Pra ndaj ka qeni vërtet një proces i lodhë shumë me Blerta, naturisht ka pas barën kryesore të punës, me ta unë kam po të sobzat, prova më brome po është një provë generale, e cila shkoj jashtë zakonisht mirë, dhe pse ashtë ajmiti të artistët dhe atët që thonë se nëse prova generale shkon keq, në me pritet që premiera... Andodh gjithë po, andodh ndo një? Pa, shpesh, zakonisht shkon keq, ma ndaj premiera shkon mirë. Pse thonë dhe mek nëse shkon prova generale mirë, atëherë të nesër ka me pas probleme në premierë. Se aktorët nuk japin maksimumin pastaj. Pa, natyrisht. E kush ke mbra? Po mbron ke korrekt, domethënë, nuk e ndoshta mas mirë mundshëm, a? Po, por ne shkëlqimi është sonte. Natyrisht sepse nuk dhan energjinë e plotë, e ruajnë zonën, e kanë psu do hile, kështu që por ishte provë e jashtëzakonisht e mirë, me pa shfaqjen tansinë e saj, me pa atmosferën e saj, edhe me pa fuqinë që buron prej aktorëve si Meli, si Istra, Ema Andrea. Të tjerë, Ema Andrea është pjesë, po shumë bukur. Të tjerë kush janë? Po janë estoneze, daneze, norvegjez, ukrainas. Aktorë? Po, nga Bosnia e Hercegovina. Kjo është një shfaqje ndërkombëtare. Po, luhet në gjuhën angleze, por do të ketë titra në gjuhën shqipe. Luhet në gjuhën angleze. Kështu që edhe Melin e kemi... A e mësoj anglishtën, Meli? E kam su perfekt. Sa e mirë është, shumë bukur perfekt. Të më thënë, shfaqja i pet në gjuhën angleze me titra shqip. Me titra shqip, por nuk besoj që edhe publiku që nuk e dinë në gjuhën angleze ka problem, sepse janë titrat, ashtë vizuelisht e pasur me imazhe edhe me kështu fuqit aktorëve, kështu që nuk besoj që... Nga qka posho, është një shfaqje më shumë përsh, që do të shëtisët e festivalet në përbot? Po, mas turnes vogël këtu në Kosovë e rajon, pra do të kemi premierën sante, një repriz të radhës me 19 të torë në Prishtinë, ma ndej vazhdojt me Gjilan, Ferizaj, Shkup, dhe këthejmi prapë 25 të torë në Prishtinë, ma ndej kemi dy shfaqje në Leipzig, një në Münster, dy në Pragë, ma ndej prapë këthejmi Tiran, Prishtin, Novi Sad, ma ndej Itali, ma ndej Estoni, ma ndej Norvegji, e ta shojmë. Një shatëll shfaqje, a? Shatëll shfaqje. Who can negotiate peace? Kush mund të negocioj paqen si pas një dramaturku, regjisori, veprave që inkorporohen trupës aktorve, ramë në një dakordësi, kush mund të negocioj paqen? Po, mendoj gjithkush... Ka qëtën e Holbrook, natyrisht. Gjithkush mund të negocioj dhe para se gjithash ata që kanë vullnet gjenë zhjithë, sepse për shembul për marveshën e Oslos, që është negocu mes Izraelit dhe Palestinezve, dhe ate ka inisu një, themi një person gati krejt anonimi, parëndësishëm, jo zyrtar, pra i ka pas një organizatje qeveritare, por që anis për një ambicit shnosh të i baj bashkë kreret e politikës palestineze dhe izraelite, ka fillu natërysh me njerës ma atë profili tullë, por mandej ka përshqie dhe Yasser Arafatin edhe Duket Isak Rabin ka qenë atë kohë.
Pra, nësë njerëzit që kanë vullnet, gjithë kush mund merë iniciativa, por kush nuk duhet ta negocioj paqen, mënyrë që aty konsideroj që është ajo problematika kryesore, janë njerëzit që kanë prodhu luftën, pra, nëse dikush ka qenë në luftë, ka qenë akter kështu në aktiv luftë, ai natyrisht nuk duhet të ketë legitimitet dhe nuk do duhet të jepej pesha. Le ta prekim edhe situatën vendore, një Vučić nuk mund të negociojë paqen. Po, realiteti po tregon që, domethënë, aktorët që përfshin ose kanë qenë luftë, natyrisht mandej bën edhe transition për negocimin e paqes dhe këtu është ai paradoksi kryesor. E kemi rastin e Vučićit, por e kemi edhe rastin e plot generalëve tjerë të luftës në Bosnë-Hercegovinë, që kanë qenë drejt për drejt përfshim në negocimin e paqes, madje në rastin e Dejtonit, edhe kisha ortodokse sërbe ka pas rol të fuqishëm në atë proces përmes delegimit të pushtetit vendimarrës tek Miloševiqi. Pra janë politikat cilat i determinon realiteti, determinon gjendja në teren, pra kush e ka pushtetin, kush e ka forcën. E fatkeqësisht ne po vazhdojmë me negocimin me një person, me Vučićin, i cili ka qenë ministër i informimit në kohën e Miloševiqit, dhe prandaj rezultatet nuk mund të jenë të prekshme, sepse Serbia, Kosovnia serbe, Turqi edhe natyrisht krerët e politikës nuk e kanë bërë distancimin e qartë me të kaluar. Për me jaqit kapakun kësaj pune hermetikisht, është gruaja ajo, ndoshta përmes Meliate Çenës, që në një ose një tjetër formë krijon, ofron, mbledh dhe paqëston me të tjerët. Pa viktimat, sepse ata natyrisht e kanë legitimitetin e vetëm me vendosa mund pajtohen me diken, pra ata duhet jenë përfshim në atë proces, duhet ta kenë zonë tyne, duhet jetë pjesë ati procesi, sepse veç në atë njërë garantohet qëndrushmëria asaj paqës dhe veç në atë njërë ka kuptim ajo paqë që arrihet. Sonte në orën? Në orën 8, por sonte s'ka bileta, kështu që për ata që dojnë me ardhën me... A, nuk mund të bëjmë paqë për disa bileta shtesë, për shembul? Të bëjmë paqë, të negociojmë për një marveshje, apo janë të mbyllur atë të gjitha portat? E negociatave. Kam frikë që jo. Kam frikë që jo. Ta shë më ftesat janë bërë, zënë zotri, kushtu që i ka martë, ka qenë me fatë, ka negocuar para prakisht për këtë paqe, këtë balans që ndodhë në vendin ku do t'i beshë faqja? Teatri në Oda. Teatri Oda, son të në orën 20, me një super shfaqe internacionale, ose ndërkomtare, e kuluaj një numër i math i emrave të njohur të skenës teatrore në vendin tonë. Gjithçka është, ideja, vepra, mesazhi, trupa aktorve, dramaturgu që ka përpunën e vetë, regjisorit po ashtu, par excellence. Faleminderit që ke ardhur sot në mëngjes dhe të uroj shumë suksese ty dhe trupës që jeni marrë intensivisht me punën e shfaqjes. Faleminderit.